Por gjithsesi janë ta njerëz që kanë të nejtë në kafe, me fjalë tjera. Kjo është problemi, do thotë që ata nuk janë në vendin e rrugës, ku unë mendoj që kjo është një prej shenjave që nëse qëta zyrtarë shkojnë komunë me punu, unë besoj që është e pamundshme pa kalu në për qëtë rrugë ndonjë prej tyne. Një komuni ka dikur rreth, komuna Prishtinës ka dikur rreth 2000 e diçka rrugë. Ato 2000 e diçka rrugë duhen me qenë dikur një 10.000 shenja. Kush e ka për detyrë, a duhet me pas një zyrtar komuna që sillet të kohën është rrugëve që e këshyrë çdo shej. I kanë departamentin për rrugë, në departament për rrugë do thotë janë inxhinierat, janë inspektorët, janë gjithë stafi do thotë që është për cilën e rrugës. Nëse jepet tendere për një pjesë rrugës, është në tendere përcaktuar edhe mirë mbajtja e asaj rrugë për një kohë të caktuar, varësisht sa e parashofin. Okej. Por gjithsesi janë ta njerëz që kanë të nejtë në kafe, me fjalë tjera. Kjo është problemi, do thotë që ata nuk janë në vendin e rrugës, ku unë mendoj që kjo është një prej shenjave që nëse qëta zyrtarë shkojnë komunë me punu, unë besoj që është e pamundshme pa kalu në për qëtë rrugë ndonjë prej tyne. Është e pamundshme sepse është ofre rrethet fushësore në qendrët, mund të themi, kështu që është e pamundshme nëse shkojnë ata zyrtarë në punë, është e pamundshme që mos vrehet kjo shenjë prej tyne. Do të thonë s'po shkoj kanë punë. Po tash këtu puna e për rezultatin situata. Po shihet prapë që është situata në teren. Ta shohim edhe një rast tjetër ku zyrtarët komunal do të duheshin të kishin më shumë kujdes edhe me reagu kur ka këso lloj rastesh ku shejat nuk vrehen fare, do të thonë po vrehen veç pak. Po te kjo shej si që unë e di se nuk vrehet në realitet, është rrugë një kahore në drejtimin e drejtë, ndërsa është obligimin në anën e majtë. Kthim në anën e majtë. Po, por qytetari nëse vetëm vazhdon në këtë drejtim, ai nuk e shef shenjën, se është e padukshme. Dhe nëse vjen në mjet në anën e kundërt që ka të drejtë për shkak që është rrugë një kahore dhe vjen drejt një aksident, atëherë këtu është ai problemi. Sepse asnjë shofer nuk ka fajin në këtë rast sipas shajës, por do thotë bara gjithmonë i vendoset komunës. Dhe përmes kompanive të sigurime me vazhdu në drejtim të komunës për shkak se është faji i komunës, atë në shumë procedura të gjata, edhe shumë prej personave e lajnë ashtu të tërhiqen prej kësaj pjese për shkak se janë procedura të gjata që mund të vazhdojnë ashtu me vite derisa të fitohet landa ndaj komunës. Po në këtë rast, nëse qytetarët vazhdojnë ku është gabimi i komunave, kanë të drejtë dhe me avokat do thotë të kërkohet do thotë dëm shpërblimi nga komuna për shkak se fajësia është prej do thotë pjesës së komunës, do thotë zyrtarëve komunal, jo prej kompanisë së sigurimeve të palës së tretë. Cila a ka ndonjë komunë që i ka punë më mirë në këtë aspekt, sipas përvojës tonë apo këtë janë njëjtë? Komunat më së miri që në këtë aspekt i kanë ato komunat e vogla që nuk kanë shumë rrugë, do thotë se nuk i bën shumë vendosë shenja. Edhe ato ku i vendosin, besoj që i vendosin në mënyrë të durë për shkak se kanë rrugë të vogla. Mund të marrim si shembull Kamenica është një qytet i vogël, ka pak rrugë ato i mirëmbajnë ma lehtë për shkak se ka pak rrugë. Po dhe veç ata mundën me thonë të Kamenicës na kemi edhe ma pak staf. Si komunë. Në rregull nëse kanë ma pak, nuk ka probleme të stafi këtu. Unë tha ma të shenjën ma herë, do thotë nëse shkojnë komunë, nëse shkojnë punë komunës, nuk kanë çfarë pa kaluar nëpër çat rrugë. Nuk kanë pyetje stafi këtë rast, nuk pyetje sa punojnë këtë drejtim.